Përshëndetje, shikues të nderuar dhe mirë se ju gjejmë edhe me këtë emision të parë për këtë vit të ri. Edhe si zakonisht, do me thënë gjatë vitit të kaluar që lam pase, edhe këtë vit si duket temat kyçe në emision do t'jenë dhe do të bëjnë me gjendjen aktuale me pandeminë COVID-19. Sonte, këtu me ne drejt për drejt për të ndarë informacionet më të reja që kanë të bëjnë me gjendjen aktuale në vend. Ne kemi të ftuar përfaqësues të qendrës së shëndetit publik në Tetovë, njërit edhe asistenti epidemiologjisë në UT dhe gjithsesi specializant në epidemiologji që do të thotë shumë shpejt do kemi edhe një epidemiolog të ri në vendin tonë. Bëhet fjalë për doktor Naim Skënderin, siç thash më herët, jeni këtu. Vini nga Tetova dhe do na sjellni risit që kanë të bëjnë me gjendjen momentale, fillimisht normal në mbar vendin, se i keni apo jo ato statistika, e më pas do të përqendrohemi drejt për drejt se si është gjendja në Tetovë e rrethi. Faleminderit për ftesën, është kënaqësi të jem bashkë me ju, pas një kohë të gjatë jam sërish këtu me ju dhe gjithmonë prezenca këtu është një kënaqësi e veçantë dhe po ashtu me që është emisioni i parë për 2021-shin. Shpresoj të shkojmë barë edhe pandemia sa më shpejt të qetësohet, të zhdukët letemi kështu edhe të kthehemi normalitetit të më hershëm. Unë vi prej qendrës për shëndet publik ashtu në Tetovë, ashtu si që e prezentuat dhe ju. Neve atje qysh nga fillimi i pandemisë edhe deri më tani kemi qenë gjithmonë të angazhuar me pandeminë, me marrjen e strishove, me izolimin e pacientëve pozitiv dhe kontakteve të tyre, dhe të gjitha çështjet të cilat i tangojnë kësaj pandemie. Normal ne bëjmë pjesën atë fushën e preventive, zgjësisht parandalimit, ndërsa pastaj me pjesën klinike merren klinicistët, infektologët e kështu me radhë. Nëse marrim një kronologji prej maherët, prej marsit 2020, kur filluan rastet e pare në Maqedoni, po edhe në Tetovë, nëse kujtojmë rastin e pare e kemi pas me 26 mars në Tetovë, dhe që atëherë nuk kemi ndaluar së punuari me shumë raste, me shumë punë, edhe pse si ekip jo shumë i madh, si personel, por besoj që ja kemi arritë synimit, qëllimit, që punën ta bëjmë me përgjithësi dhe t'ju dalim në, do më thënë, në qytetarëve gjithmonë në krah dhe t'i ndihmojmë me ato që mundemi. Numri i rasteve, nëse veç flasim për, nëse marim vitin e kaluar dhe fillimin e këti viti, mendoj si ka një rënje të numrit, në rënje të lehtë do të kisha thënë, megjithëse nuk është në një 2-3 javë të fundit. 2-3 javë të fundit, po, pas nga se kishim numër të lartë të prekurve mandej edhe sidomos periudha 8 orë, 9 orë, 10 orë ka qenë fluksi shumë i madh dhe numri shumë i lartë i pacientëve, gjithsesi personave pozitiv me Covid. Ndërsa kjo 2-3 javë të fundit, siç e thoni ju, ka një rënje të numrit të rasteve të reja. Madje rënje mund të themi të theksuar për dallim nga muajt e kaluar. Të fundit, po. Po. Mendimi juaj, doktor, çfarë u bë? A do thotë kjo se fituam një farë lloj imuniteti apo ndoshta kemi filluar të zbaktojmë më tepër rekomandimet? Mos flasim tani, do vazhdojmë neve edhe për festat e fundvitit si dhe a do kemi ndonjë ndryshim në numra? Janë si një numëri madh i faktorëve, një mori faktorë që ndoshta kanë sjellë deri në rënjën e këtij numri. Njëra prej atyre ndoshta është edhe kjo që thoni ju, domethënë një numër i madh i pacientëve, i personave të infektuar me COVID-19 dhe me një farforme ndoshta kemi arritur ta krijojmë atë imunitetin e tufës, imunitetin kolektiv, edhe pse me statistikë jemi larg drejt asaj, por shkak se duhet të infektohen 60-70% e popullatës, që themi se kemi kriju një imunitet të tufës i shqiut, ose imunitetin kolektiv. Pastaj, ndoshta kjo pjesa e respektimit të masave, rekomandimeve, nuk e di, unë jam skeptik pak në këtë pjesë, mendoj se në fillim, kur njerëzit nuk e dini se qka është COVID-i, qfar virusi, qfar së mundi është kjo, ndoshta nga frika, panika, stresi, le themi ashtu, ndoshta filluan që t'jenë më të kujdesshëm me masat, duke mendu se kjo shpejt do të përfundojë dhe duke ju përmbajt rekomandimeve, do të ndihmojnë që të përfundojë sa më shpejt edhe të çlirohen.
Megjithatë, përpara se kjo veç ka marrë një havë dhe nuk ka ndërmend ndalet, themi kështu, atëherë sikur edhe relaksuam pak, plus asaj që kishim edhe vazhdim të kemi një numër të madh të themi të tyre teorive konspirative, se kemi virus ose nuk kemi, se është shpiki ose jo, e kështu me radhë, dhe sikur njerëzit u relaksuan edhe numri në shkruaj në një shkallë të lartë. Mandej, kemi pas, dhe me thënë, ngritje, zbritje lidhur me këtë respektimin e masave. Normal që ka pas efekt edhe ajo pjesa e rekomandimeve, cilat i ka dhënë instituti, Ministeri i Shëndetësisë, Komisioni për Sëmundjen Gjitse. Pastaj, ka edhe një faktor tjetër, i cili ndoshta në publik nuk flitet shumë, por që është realitet, këtë e flas nga përvoja e përditshme, të cilën tashmë 10 muaj do të bëjmë që kur kemi filluar. Që jeni aktiv këtë, po, në këtë. Ndoshta është ajo, si themi, fshehja e pacientëve, personave të cilat janë infektuar gjithsesi që kanë simptoma, dhe mos testimi i tyre, gjithsesi shërimi shtëpiak me një farforme kështu, kush si do, dhe me thënë në një mënyrë vetanake, apo edhe në përmjet të mjekve am, duku paracit se gjyja kanë vetëm një ftohje, një grip të thjesht e kështu me radhë, dhe i ikin testimit për COVID, ndoshta edhe kjo ka një pjesë të asaj që numri i rasteve të reja ka rënë. Zotë, do ju ndërprej, zotë, më herë thonjë se thue, do me thonë, se statistikat të cilat Instituti Shëndetit Publik i publikon, apo jo, asnjëherë nuk janë reale, nga se këtu shtohen edhe ca më tepër shifrat të cilat, do me thonë, ja, ndoshta një nga arsyet që i përmendët ju janë edhe më kjo që nuk janë të regjistruar. Do thotë kjo se ne kemi shumë më tepër të infektuar në vend. Unë mendoj se po, për shkak se thash, kjo pjesa e fshehjes simptomave, ikje e mos testimit për COVID-19, normalisht në statistikë nuk evidentohet dhe ne gjithmonë ju referohemi statistikave të cilat i kemi të evidentuar, më thonë si raste konkrete me COVID, edhe me atë statistika edhe instituti edhe ne vazhdim që të figurim në publik. Megjithatë, mendoj se ka një numër shumë më të madh prej asaj që paraqitet në statistikë dhe për fat të keq ky trend ndoshta edhe do të vazhdoj, ndoshta nuk është mënyra e dorë, për shkak se nuk është problemi se do të sëmuremi vetë ose do të kemi simptoma dhe disi do t'ja kalojmë, por do të rrezikojmë edhe familjen tonë, edhe shoqërinë, edhe rrethin ku punojmë, ku jetojmë, edhe në këtë formë nuk do të bëjmë ndalimin, po vetëm se do ta shtojmë, do ta përhapim virusin edhe pastaj numrat përsëri do t'i kemi në rrethje. Doktor Naim, ju e dini se besoj se edhe e keni ndjek provitën, ne kemi pasur shpeshherë përfaqësues të Institutit Shëndetit Publik, qoftë epidemiolog, mikrobiolog, madje edhe drejtori i Institutit të Shëndetit apo jo publik në Shkup, por ja që për shkak apo jo edhe ne jemi të kufizuar tash në lëvizje, nuk patëm mundësi që vizitojmë atje. Konkretisht keni apo jo shifra të sakta sa i përket të prekurve në Tetov dhe rrethin dhe vallë më tepër janë më të moshuarit apo ndoshta edhe tek jo të rinjt janë tash kohëve të fundit më të prekur me COVID-19 se sa më të moshuar. Si e komentoni ju këtë? Shtu. Se gjatë gjithë kohës ju keni qenë aktiv, në media, por ja që në provita është hera e parë që po vini, edhe pse tashmë 10 muaj jeni aktiv në këtë qendër. Me rëndësi që jemi sot këtu edhe me kënaqësi do të diskutojmë ato që mundemi. Pra, Qendra e Shëndetit Publik Tetovë është qendër rajonale, përfshin Tetovën me Rrethin dhe Gostivarin me Rrethin, por konkretisht neve merrem me pjesën e Tetovës dhe Rrethinës, e cila parafërsisht me statistikë ka 200.000 banorë. Dhe deri tash neve kemi dikun 4.700 raste të konfirmuara me COVID-19 në Tetovë dhe Rrethin. Sa përqindje i bie? Kjo me përqindje nëse llogaritimi bie prej numrit të testeve që i kemi dikun rreth 9.000 teste si qendër e shëndetit publik, pa testet të cilat janë bërë në laboratori private e GTU, do të thonë kemi dikun 2.36% raste të konfirmuara, ndërsa në bazë të numrit total të banorëve pra Tetovës me Rrethin, do të thonë kemi të testuar 4.5%, që ndoshta nuk duket si shifër e madhe, për këtu thash janë vetëm shifrat e qendrës. Këtu duhet ta kemi parasysh se janë bërë testime edhe në laboratori private, edhe në Manu. Mande edhe më mërmenja në spitalin klinik të Tetovës, a futën ato këtu, apo ato spitalin klinik, në mënyrë? Spitali Klinik i Tetovës në fillimet e pandemisë ka funksionuar bashkërisht me ne, domethënë të gjithë strishut janë marrë nga ekipet tona dhe mandej janë dërguar për punim në institut. Tani kanë ndryshuar gjërat për shkak të fluksit të madh, numrit të madh të testimeve.
dëmeve. Spitali normal ka formu ekipin e vetë, një punkt special për COVID-in dhe ato dërgohen në Manu, në akademi për test për përpunim, kurse testet tona vazhdojmë t'i dërgojmë në Institutin e Shëndetit Publik në Shkup. A mendoni tani si qendër ku merren dhe bëhen testet për COVID i plotëson në kushtet kjo qendër për të funksionuar ju si epidemiolog për dhe gjithë stafi tjetër, personeli tjetër mjekësori nevojshëm për të kryer këto obligime? Që pas taj ndalim edhe në atë se keni bërë testet e mjaftueshme si pas kërkesave, apo ndoshta i keni bërë vetëm atë sa i keni patë? Shife, si që thash fillim, neve si personel nuk është se kemi qenë një numër shumë të madhë, gjithësisht si reparti epidemiologjisë në Tetovë, po normalisht janë angazhua dhe reparte tjera në qendër, të, si që është reparti mikrobiologjisë, mjekësi sociale dhe higjienës, të cilat janë bashkan gjitë kësaj pandemi dhe në kanë dimu me kuadrë, me personel, dhe mendoj se në atë aspekt ja kemi arritë edhe pse me vështirësi normal, për shkak se numri të vogël dhe normalisht mandej gjatë rrugëtimit të pandemisë kemi patë edhe raste brenda pozitive të cilat një mungesë një prej personelit ka ndikuar në punën tonë, por gjithsesi kemi punuar me gjitha forcat tona dhe urojtja kemi arritë qëllimin. Tash kushtet ne si qendër mendoj se kemi patë të voleshme duke ditë se kjo pandemi erdhi si temi na gjeti pak ndoshta edhe të papërgatitur jo vetëm neve por të gjithë qendrat qoftë nga kapaciteti njerëzor por edhe nga i teknologjisë le të themi për shkak dhe se testet dikund përpunohen kështu në qendrën tonë ende nuk kanë filluar të përpunohen testet do të thonë të në laboratorit në virusologji. Dhe çfarë se shumë shpejt do fillohen të përpunohen tek ju që të mos kenë të ngarkoni, do me thane, apo jo, edhe Institutin e Shëndetit Publik. Ashtu, ne deri tash i kemi dërgu, si shtash në institut, ndërsa jemi në fazat e fundit të përgatitjes laboratorisë tonë në Tetovë, në qendër, ku edhe do t'i bëjmë përpunimet e testeve PCR për COVID-19, po ashtu edhe testet serologjike. Mendoj se janë fazat e fundit të cilat veçmo duhet të përfundojnë dhe së shpeti testet të përpunohen në Tetovë dhe mos të sillen në institut. Dhe kjo ndoshta do ta lehtësoj edhe punën e institutit, por edhe tonë për shkak se bisedohet më thon për transport, vajtje ardhje dhe kjo krejt kërkon një angazhim shtes. Nuk është vetëm marrja e streshëve, mandej është edhe procedura e transportit, e përpunimit e kështu me radhë. Prandaj shumë lehtë keni apo jo të keni laboratorët e juaj apo jo, besoj që personel mjekësor, laborant mikrobiolog keni. Po, kemi, me siguri edhe në të ardhmen do shtohet e numër, por mendoj se kemi kushte edhe personel, edhe aparaturë tani më që është si. Si qëndroni me testet? I keni të mjaftueshme apo jo? Keni për çdo pacient që dëshiron apo si qëndron puna në këtë drejtë? Shifë, ne testimet i kemi bë, si të themi, në dy grupime, ose kemi nda punën në dy turne, le ta themi ashtu, në dy grupe. Grupi i repartit tonë, dhe me thëmë personeli i repartit epidemiologjisë, ka marë gjithmonë teste dhe strisho me indikacion epidemiologjik, që edhe thotë të gjithë personët të cilët janë paraqit të ne me simptoma, ose kanë qenë kontakt i personave pozitiv, ose që është rekomandu testimi dhe mënyra ma e letë ose dhe ma e shpejt ka qenë qasja të ne, atër ne të gjitha të teste me indikacione kemi vënë ne. Ndërsa, kemi formu edhe një punkt, një pik tjetër për COVID, po ashtu e mbëllumë nga qendra jonë, ku të gjithë mjekët amë, varsisht nga indikacionet të cilat ata kanë mendu se dhe kanë dyshu për ndë një person se mund kjetë COVID, është dërgu me termin të ne, është marë strishu edhe mandej është dërgu për përpunim. Dhe me thonë, unë mendu se ju kemi dalë kra qytetarve gjithmonë edhe nuk besu që kanë gjelë dikush pa testim, pa marë strishu nga në jonë dhe thashme, e që kapacitet sa kemi pas, mendu se ja kemi dalë. Ta është normal, nuk mund të nashkalohet edhe pse me vonesë kanë filluar dhe këto laboratorit tjera private që kanë bërë testime, por prapë se prapë bara ma e madhe në karaneve, si edhe institutit edhe qendrave tjera në përmaqedoni. Po, kur jemi tek testimet, një përgjigje më ngeli Borsh nëse ju ndje ka mirë, se gjatë gjithë kohës jam në pritje eventualisht nëse fillon të funksionoj Skype-i me doktoreshën Aurora, cilja është njerit edhe kryetare Federatës së mjekëve shqiptarë në Evropë, por si duket linjat nuk po funksionojnë, kjo është e keqja
e internetit ose thëmë sa kvjeteve sociale, por eventualisht regjia e dinë, se po që se mund të, dhe do t'jemi në lidhje, mund të në bëjnë me dje. Doktor, nuk ma dhatë përgjigjen se të rinjt apo të moshuarit janë më të prekur. E tash nëse marim... Dhe mduke se dhe këto ka ndryshuar edhe një... Po. Një çik mjaftë, do të thënë. Shifë, nëse marrin. Dikur ishin më të moshuarit, më duket, madje edhe tani edhe të rinjt janë të prekur, po madje fatkeqësisht edhe po pësojnë shumë keq. Fillimisht ishte e prekur më tepër mosha e mesme dhe kjo mosha e thyer, le të themi mbi 60 vjeç, edhe mosha diku 40 deri në 50, kjo ishte e mosha ku më tepër ishin personat e prekur me Covid. Ndërsa atë që i thash më herët, duke menduar njerëzit që kjo pandemi nuk ka fund, sidomos të rejt të cilët nuk ishin të dërushëm që themi të i respektojnë me përpikmëri këto masat rekomandimit për Covid, si që janë mbajtja e maskës, mbajtja e distancës, pastrimi dorëve e kështu me radhë, dhe duke dalë në stop, dhe me thamë, kafeneve, lokaleve, të tjera, apo qofte dhe në vende jo publike, mandej ndryshoj kjo kahje dhe shkuj tek mosha ma e red, gjithësisht tek mosha 20-30 dhe vazhdon tjetë kjo trend, për shkak se ata janë më tepër në levizi, janë më dalin më tepër dhe kjo normalisht ndikon edhe në rritjen e numrit të kësaj kategorie të gjithësisht kësaj moshe. A ju jeni, do me thonë, specializanti epidemiologjisë edhe një vit, ashtu disi, do jeni më veç specialisti epidemiologjisë, jeni bashkë autori librit më të ri, të cilin, do me thënë, në rjetët sociale e pamë që e publikoj profesor Nevzat. E përshëndesim. Lezi, po, atëher, si do i këshit shëruar ju nga gjitha to, do me thënë, dëdhëna që i keni grumbulluar deri tani, gjitha to statistika, po edhe keni qenë më mërmendja edhe në kontakt, apo jo me pacient, pse një anë ta në familje mund tjetë pozitiv, të tjerët jo, ose kunder ta ndodhë që do me thënë njët mos jetë të tjerët të janë. Do me thënë, edhe këtu nuk pëdim se qëfar përndohë, si e komentoni ju këtë qështje? Shive, këtu e vërtet është edhe sidomos në rastet e para, fillimit edhe më vonë, shumë kryoj një hutin, ndoshta kjo pjesa se me një familje ku mendohet që gjithë kanë qenë bashkë, gjithë kohës, dikush ka qenë pozitiv dhe dikush jo, të është ka shumë shpjegime, për shkak se ende bisedohet për një smundje themi tre relativisht edhe ende hulumtohet, për gjithsesi ka shumë faktor që për mendimin tim kanë diku. Ndoshta mund tjetë imuniteti më i mirë një personit i cili nuk ka rrit virusi që ta sulmoj deri në atë masë edhe të shfaq simptomet edhe të infektohet. Ndërsa, për shembull, nëse në një familje, ta zonë kemi dytë moshuar edhe dytë rinjë, është normale, le të themi kështu, që ata të moshuarit janë më të rrezikuar, duke e ditë se imunitetin e kanë më dobësuar, dhe sidomos nëse kanë edhe smundje të tjera shoqëruese, kronike, diabet, hipertension e kështu me radhë, dhe ato janë persona, llogaritën si persona imunodeficitar, gjithsesi me imunitet të zvogëluar, edhe është më e lehtë që t'i sulmojnë edhe që të zhvillohen edhe smundjet e këta. Ndërsa të rrit, sikur e përballojnë më lehtë, mandej mund të jetë edhe ai faktori gjenetik i cili po ashtu mund të ketë ndikim. Por ende se kemi qartë, thash, ka shumë shpjegime, por mendoj se shkencëtarët ende punojnë në drejtim dhe ndoshta kur do të përfundoj krejt kjo do të dalin me dhëna të sakta se çfarë realisht është fsheh për pas kësaj. Doktor, në fillim të paraqitjes së pandemisë edhe jo vetëm kontakti i parë, po shpeshherë ndodhte që edhe eventualisht kontakti i dytë të izolohet. Por tani ka ndryshuar gjithçka. Tani edhe izolimi zgjat vetëm 10 ditë. Si epidemiologjia e shqaron këtë dhe pse? Shife, në fillimisht, do të thon me fillimet e para kur filloi pandemia dhe rastet e para me Covid, pra rregulli për izolimet të pacientëve dhe kontakteve të tyre ishte 14 ditë, mandej bëhet testi i parë, pas asaj nëse del negativ, bëhet testi i dytë dhe me kaq përfundon, do të thon izolimi i pacientit i cili ka qenë i konfirmuar. Ndërsa rastet e kontaktit të tyre kanë qenë 2-14 ditë dhe pas asaj kanë qenë të lirë nëse nuk kanë zhvilluar simptoma brenda asaj periudhës inkubacionit, 2 14 ditë që. E tash u bën disa ndryshime me atë që personat e konfirmuar pozitiv, pas simptoma ose asimptomatik, qëndrojnë 10 ditë në izolim, kurse ata me simptoma qëndrojnë 20 ditë në izolim, me të vetme në arsye sepse tash u hoqën këto testet e kontrolit që bëheshin pas periudhës e izolimit,
dhe që të përshkak se testimi nuk bëhen për kontrol, atëherë rrjedhimisht mendohet se personi i cili ka simptoma maksimalisht deri në 20 ditë do të shërohet dhe nuk do të jetë aktiv për ta shpërndarë, për ta përhapë sëmundjen gjithsesi virusin tek të tjerët. Ndërsa kontaktet kanë ngjel edhe siç ishin më herët, domethënë gjithë kontaktet e rasteve pozitive izolohen për 14 ditë. Dhe tani pyetja cilën do të thënë besoj që edhe shumë shikuesi po të kishim linja telefonike të hapura, do ju parashtronit, a pse nuk po bëhen testime do të thënë edhe të anëtarëve të tjerë, por vetëm atyre që janë të prekur dhe janë me simptoma. Neve, besoj se edhe te ju nuk i bëni, se një gjë të këtij në Shkup nuk e bëjmë. A jetojmë në njëtin vend, në, qendra është do të thënë dege institutit shëndetit publik. Ne nëse flasim si qendër, por ju pyesim për të marrë përgjigje nga këndvështrimi një epidemiolog, apo jo? Ne në fillim, po gjithësysh deri vonë, dhe me thënë deri dikun në muajnë tetor, nëntor, kemi marrë edhe strishu prej kontakteve, por kemi zgjedh kontakte gjithësysh ata të cilat mund kënë zhvillu simptoma ndërko, ndërsa ata pas simptoma kanë edhe nuk kanë pas dëshirë, le të themi kështu, për testim, duke ditë se kanë qenë me shëndet plot dhe nuk kanë insistu kemi pasur edhe ata që kanë kërkuar, doktor, nga se nëse vajza ose fëmia ose thënë më sakt bashorti është infektuar, normal që edhe pjesa tjetër e familjes kërkon test, por nuk është mundësuar kjo. Arsyetoni ju një gjë të tillë apo jo? Shif, neve kemi punuar dhe vazhdojmë punojmë gjithmonë mbas rekomandimeve që ne ka lëshu Instituti i Shëndetit Publik në Maqedoni dhe Komisioni për Smundjen Gjitse dhe normalisht inspektorat i sanitar shëndetësor, në bas të atyre rekomandimeve dhe ne ashtu kemi punu. Thash, ska diskutim se punoni, thash, por në fillim si epidemiolog, mendimi juaj. Mendimi, unë thash, për atë si epidemiolog. Ne në fillim, edhe deri vonë kemi marrë edhe prej kontakteve, pa mvarsisht ose kanë pasur, nuk e di për qendrat tjera, por neve kemi marrë. Megjithatë, deri kur ardhi vendimi i ri, kur ne duhet të ndalim atë marrjen e strishëve për kontaktet, edhe ashtu kemi vazhduar. Megjithatë, tash ne marrim prej kontakteve, nuk është se është stopu kjo plotësisht, flas për te ne, për qendrën tonë, por prapë se prapë thash, shikohen rastet të cilat janë me simptoma, gjithsisht personat të cilat janë më të rrezikuar dhe të cilat kanë qenë kontakt më gjatë direkt me personin pozitiv. Tash nëse më pyetni mua, duhet patjetër të merren. Po ju pyes tas një këngë edhe epidemiolog shumë shpejt do ju kemi specialist do jeni, më intereson edhe mendimi juaj. Se tash më veç i dim protokollit neve se kush testohet, kush jo, për shembull. Para të thash, ne patjetër jemi të obliguar të respektojmë këto protokolle, për shkak se çdo ligj, çdo shtet duhet punojmë mbas një protokolli të cilin duhet ta respektojmë të gjithë. Nëse e shofim tash në aspekti shëndetësor, do të ishte mirë që të merren edhe strishu prej kontakteve të tyre, në mënyrë që ta shofim numrin real të rasteve me COVID, dhe jo ato të na ikin faktikisht si raste asimptomatike, nëse dikush edhe është infektu, por nuk ka qeni testum, nuk ka zhvillu simptoma, dhe ne faktikisht në ka ik nga evidenca, nuk e kemi si dhënë, sot, si statistik. Ndërsa nëse shofim një aspekt tjetër, ndoshta ekonomik, atëherë është çështje tjetër, do të thonë, për shkak se testet blehen, paguhen ndoshta nga ministria dhe varësisht buxheteve, ekonomive, ajo është mandej edhe kufizohet edhe numri i testeve kështu me radhë. Ne e dimë se në shtetet fqinje, për shembull Kosova, Shqipëria në fillim kanë qenë shumë prapa neve me testime. Neve kemi pas një avantazh dhe mendoj se vazhdimisht na kemi atë avantazh, pra atë ne janë bërë shumë më shumë. Po bëhen mbi 2000 testime në ditë, nëse nuk gaboj, po. Bëhen dhe janë bërë gjithmonë te ne më tej, por shkak se ndoshta buxheti i ministrisë tonë ka lejuar më tej për financa për testime dhe është bërë një numër më i madh i testeve dhe besoj që ky trend do të vazhdojë. Nuk mendoj se tani është çështja e numrit testeve, po thjesht na duhet numri real i personave të prerë. Doktor, prap do të kthehemi, domethënë, tashmë gjatë një viti të ri, zakonisht urojmë, shpresojmë se gjithçka do të kthehet në normale. Janë paralajmëruar, domethënë, edhe vaksinat e ndryshme, po për vaksina besoj se ndoshta edhe nëse keni përgjigje do është e shkurt, por para se të dalemi tek vaksina, do doja domethënë ti përkujtojmë shikuesit se mbase ju jeni nga qendra e shëndetit publik në Tetov, kush krejt duhet të bëj test? Nga se akoma jemi në dilema, edhe pse tashmë 10 muaj e ca, po bashkëtoj me virusin koron. Të bëjnë test ose të marrin vaksinë?
Jo, për vaksinën thash pak më vonë, se besoj se shumë shkurt do më jepni përgjigje se s'keni informacione aq. Jo, tash ende vaksina është në zhvillim si, po le të them edhe pse janë vetëm disa prej tyre të. Madje edhe në Shqipëri sot ka filluar vaksinimi. Te ne pak më vonë. Tak më pak më vonë. Shkojmë me testimet vaksinën do e lajmë vonë. Thash, neve si qendër e kemi mbajt njëtin trend cilin e filloi për fillim edhe sot e vazhdojmë. Pra, të gjithë personat të cilat zhvillojnë simptoma dhe kontaktet e tyre të cilat e personave pozitiv të cilat kanë zhvilluar simptoma, ne i marim si strishu me indikacion epidemiologjik. Edhe ai numër vazhdon, ndoshta jo si që ishte para disa muajsh në numër të madh, por prapë se prapë mesatarisht dikun bi 20-30 teste në ditë merren tek ne nga ne si epidemiologji. Ndërsa mjekët tonë po ashtu e kanë atë ekskluzivitet atë drejtë që pacientët të cilët dyshojnë për COVID i çojnë me anë të terminit tek punkti jon, tek pika e COVID-it dhe testet bëhen pa problem. Doktor, simptomat i kemi përmend shumë herë, sinqerisht, tash më ndoshta edhe është banale, por kur e dim se tash një vit, e di edhe personalisht, kam realizuar me epidemiolog intervista, kemi folur atë shumë për virusin e gripit, se si është gjendja, sa testime po bëhen, sa persone janë të prekur, komplikime të kështu me radhë, u harua gripi. Tash, ju jeni epidemiolog, simptomet janë të ngjashme, si e kishit sharuar këtë dhe çfarë do na kishit këshilluar? Shikoni, ndoshta pandemia, më që është një pandemi globale dhe jo në vetëm në vendin tonë, ne ka marrë vëmendjen e gjithë personelit shëndetësor, po edhe gjithë shtetit, le të themi në çdo aspekt. Dhe ndoshta gripi nuk do të kisha thënë që është anashkaluar, por ndoshta kjo ngatresa midis këtyre dy sëmundjeve, të themi si gripit sezonal, simptomave, ndjeshmërisë tyre në simptoma, ndoshta ka bë atë problematikën të dhe atë hutin të njerëzit, pa dhe të personeli se si do t'i dalim. Tash mënyra e vetme, ndoshta për ta vërejt, nëse kemi pas një grip sezonal ose një COVID-19, gjithësisht koronavirus i cili e ka infektu personin, është testimi. Pra ndaj thash, neve nuk mund të kemi ndoshta një statistik të sakt sot, nëse kemi personat të cilat e kanë kalu me një form ose tjetër, le të themi, gripin sezonal ose COVID-in, po pa qenë testum. Dhe tash duhet të dim se kanë dalë edhe teste tjera, të cilët edhe kanë qenë edhe më herët, të cilët duhet verifikojnë se është grip sezonal, është virusi influencës, ose është virusi korona që i shkakton COVID-19, dhe shumë lehtë mund të bëhet diferencimi. Në tek ne, flaste, nuk e din, Maqedoni nuk kam ndonjë dhënë saktë se sa është bë ky diferencim midis. Mund e keni drejtën, domethënë të flisni edhe për gjendjen të Tovës, si i trajtoni pacientët, si u lumtoni, si testoni, nga se thamë jeni nga qendra e shëndetit publik të Tovë. Ne kishim këto drejtorin e institutit shëndetit publik, zëvendës ministrin, po edhe përfaqësues të tjerë, epidemiologë, mikrobiologë, kështu me radhë, infektologë gjithashtu në provita. Prandaj po them, mund të flisni edhe në aspekt të qendrës shëndetit publik, si atje është hera e parë thash që po flasim për qendrën në spaku në provita. Po, për qendrën në Tetov, kështu që mund të na sqaroni, na informoni si funksionon ky institucion, eventualisht problemet nëse i keni, por të vazhdojmë aty ku ngelëm tek testimet. Thash, mënyra e vetme për të dallu se është grip sezonal, virus influencës ose COVID-19 është testimi. E tash, prapë e ritheksoj. Nëse njerëzit mendojnë se duke i ikë testimit, duke i fshef simptomat, kanë zgjedhë rrugën e duhur, unë mendoj se nuk është ashtu. Duke ditë që testimet tek ne, si që thash, janë bë dhe bëhen, neve nuk kemi këthuj për ndonjë njeri le temin, ndonjë personi cili ka qenë me simptoma, po neve edhe në teren duhet ta potencuoj se kemi dalë dhe vazhdim dalin të marim strisho, sidomos këtu vlen theksohen personat të cilat janë të hendikepuar, personat invalid, personat me smundje kronike, të cilat nuk janë të lëvizshëm dhe nuk kanë mundësi që të vinë deri tek qendra, tek pika ose punkti COVID-it, ose deri në klinik. Le të themi, edhe pse në një numër të vogël, si që thash personelit dhe mundësive të vogla teknike, edhe atyre ju kemi dalë në krah dhe gjithmonë kemi shkuar edhe atje dhe vazhdojmë të shkojmë, për shkak se nuk guxojmë t'ja anashkalojmë edhe ata persona të invalidë ose të hendikepuar që t'i lejmë anash nëse ato na kanë zhvilluar simptoma, qoftë edhe zakonisht paraqiten vet apo si.
zakonisht paraqiten vetë në qendër ose në përmjek mjekve anë të cilët në pamundësi për të shkuar dhe për të bëtë testimin në shtëpit e tyre, na paraqiten neve dhe thash ne me mundësit tonë, edhe pse jo shumë të më dha. Si e keni organizuar punën me pacientët ose të prekurit me COVID që ndoshta janë me simptome të rënda, a jetojnë në vendet rurale e ato malore? Shikoni, për atë thash, fillimi ka qenë shumë më i vështirë, për shkak se neve në fillim e kemi, përveç kësaj pjesës që kemi marrë ne strishëm me indikacion epidemiologjik, neve kemi mbulu edhe një tansi le të themi të tova me rrethin, pa plus edhe pacientët e cilët kanë qenë dyshimt edhe në spital. Tash është për çdo lavdratë edhe për personelin e mesëm, për teknikët dhe motrat, të cilët po ashtu kanë qenë të gatshëm gjithmonë që të jenë në shërbim të qytetarëve, dhe për atë them, në fillim, sidomos ka ndodhë, kemi shku, kemi marrë strisho në 12 të mesnatës, ose pas mesnatë, dhe nuk ka pas orar se kur, vetëm varsisht prej nevojës, kur është deshtë meret, strisho e ne kemi qenë aty, ose fillimisht, më ndje dhe pse pësua ndryshime ato procedura, kemi marrë strisho dhe prej personave të cilët kanë vdekur dhe dhjën dyshuar, se kanë COVID, dhe në asi rasteneve, po ashtu kemi marrë pjesë dhe kemi marrë strisho. Prandaj thash, këto marrjet e strisheve dhe testeve kanë evoluar pavarësisht për protokolleve të cilat në kanë ardhë. Megjithatë, në çdo moment, në çdo kohë, kur neve në është bë thirrje për marrjen e strisheve, ne ju kemi dalë qytetarëve në krah dhe nuk i kemi lënë asnjë rënësh. Tash, qoftë ata të cilët kanë ardhë deri te qendrat, qoftë ata në pamundësi dhe për shkak të sëmundjeve të ndryshme, kemi shkuar edhe në për shtëpi. Mandej, fillimisht duhet ta kujtoj edhe këtë se, për shkak se ishte një situatë më kaotike dhe e hutuar, le të themi ashtu, kemi bërë edhe dezinfektime edhe në për shtëpi, edhe në për institucione shëndetësore, ne faktikisht vazhdojmë ta bëjmë atë në institucione publike, po edhe private, dezinsektimin e kështu me radhë, pra është një shërbim tjetër, DDD shërbimi. Megjithatë, për dezinfektimin dhe për COVID-in, ekipe speciale kanë shkuar dhe kanë bërë dezinfektime edhe në për shtëpi private, sidomos në ato rastet e para me COVID-19. Rastet e para kishit shumë klastere, doktor? Po, dhe fillimi ndoshta ka qenë i lehtë, ndoshta edhe për ti klasteret, për ti identifiku dhe për ti ndjek, por tash është pa mundur. Tash është pa mundur. Jeni epidemiolog, ju duhet do me thonë të gjithni edhe kontaktet e personit të prekur, ende po funksionon në atë mënyrë edhe të kjo do me thonë epidemiologët kontaktojnë të prekurin, marin, bëjnë anketat, i kërkojnë pas taj kontaktet e para, nëse nuk gaboj. A keni vështirësin të drejtim, a jo, apo fshehin kontaktet, apo jo, si do i kishit të në këtë? Kjo ka qenë një sfidë në vete edhe prej fillimit, po edhe vazhdojnë në besa dhe sot e kësaj dite, anketimi dhe izolimi i kontakteve, gjithësisht gjurmimi i kontakteve dhe klasterve. Fillimisht neve thashe, për shkak se numri ishte më i vogël, e kishim më të lehtë për të gjurmuar klasterat, gjithsesi ato burimet e infeksionit. Ndërsa mandej me rritjen e numrit, ajo ka qenë faktikisht edhe pamundur, por vështirësitë, si të them, janë ende aktuale, për shkak se neve gjithmonë pasi që përpunohen streshët, dalin rezultatet, na vijnë neve dhe si tash ka edhe do ndryshime dhe para do të flas pak. Më thonë, deri tash ka qenë ashtu, që çdo person pozitiv me COVID-19 i tetovës apo rrethinës, është anketu nga ne, gjithsisht në mënyrë telefonike, pra anketohen pacientët, pyetën lidhur me kontaktin e tyre, nëse kanë patur me ndonjë person pozitiv, nëse dyshojnë dikun se kund mund të jenë të infektuar, për simptomat e tyre, se kur janë shfaqur, në çfarë kronologji, domethënë sa ditë kështu me radhë. Nëse kanë sëmundje shoqërose, gjithsesi sëmundje kronike, antarët e familjes, sidomos rrethin e ngushtë fillimisht me të cilët jetojnë, duhet patjetër të izolohen si shkak i një personit në familje pozitiv dhe mandej varësisht për personit, pra nëse bisedohet për një të punësuar, gjyrmohen edhe kontaktet në punë, varësisht prej institucionit. A janë real gjatë anketimit, sa janë sinqert? Shiko, këtu është një problem shumë i madhë, mendoj ka qenë dhe vazhdojnë në besë, për shkak se njerëzit të tentojnë të i fshehin kontaktet e tyre. Dhe ku janë pasojat pastaj nëse më shifën kontaktet? Aty, thashe dhe maherët, ne mendojmë se duke e fsheh dikën, do se simptomat tona kemi bërë mire, kemi shpëtu vetëm, po gjithësisht kemi marë në qafë një pjesë tjetër të njerëzve të cilët kemi pas kontakt. Për shembull, të kam ndodhë disa raste,
Edhe familjarët të në të në të fshejnë, njëherët lemrohet, thot, jetoj me prindët, me vlaun, matrën e kështu me radhë, nuk shkon një periudhë e shkurt, gjysore, një orë, sikur i bien pishmanë, ndrojnë opinionin dhe të thrasin, shiko se ne mendoam kështu, po nuk është ajo, jetojmë këtu, jetojmë aty, mendoj ajo është një pjesë e përditshmërisë tonë e cilën ne përballemi dhe besoni që nuk është e lehtë, për shkak se do të ishte më e rrugës gjithë personat e qoftë ato që janë pozitiv, po edhe kontaktet e tyre, të jenë sinqert një herë për vetveten, domethënë të jenë pastër me ndërgjegje. Duket se ikin domethënë në izolimin, nuk duan ta izolojnë dikën tjetër, por ju jeni epidemiolog dhe çfarë do të kishte ndodhur për shembull më e keqja nëse eventualisht duke dashur të bëjmë mirë, ne në fakt bëjmë gabim apo jo? Po normalisht, tash llogaritni në njëri i cili ta zon punon në një institucion qoftë publik, qoftë privat, dhe ka qenë kontakt me kolegë të tjerë, dhe nëse tash ai është infektuar dhe kanë qëndruar me një zyrë me kolegë të tjerë të cilët janë potencialisht të rrezikuar për ti, dhe ai fshef si kontakti, ndërsa ata vazhdojnë të punojnë në vendin e tyre të punës, sidomos në raste kur edhe nuk respektohen masat rekomanduese, si që është mbajtja e maskës, llogaritni të jetë ai një njeri i cili është kontakt me në një numër të madh të qytetarëve, dhe de facto mënyra e përhapjes të ai person do të jetë e madhe, për shkak se gjithë ata kontaktet të cilët ai do t'i ketë brenda ditës, do të jenë nesër potencial për të qenë pozitiv në COVID-19. Prandaj kjo edhe për ne, por edhe për inspektoratin sanitar shëndetësor ka qenë një sfidë në vete, kontaktet dhe fshehja e tyre, dhe vazhdon të mbetet një problematik. Unë ndoshta gjej rastin këtu te ju, t'ju bëj apel gjithë qytetarëve dhe t'ju them që COVID-19 nuk është një sëmundje e cila duhet fshehur, nuk është turp të jesh i somur, por ndoshta është më turp dhe është më keq nëse ne duke fshehur simptomat tona ose kontaktet tona që cilët e kemi pas, do ta dëmtojmë edhe rrethin ku jetojmë, shoqërinë, personat të cilët punojmë, edhe rrethin më të gjerë, varësisht ku jetojmë dhe veprojmë. Sipas rregullës ose protokollit, epidemiologu duhet të kontaktoj pacientët shumë shpesh. Kemi epidemiolog të cilët janë të stërlodhur, domethënë, s'paku në Shkup nuk di si funksiononi ju atje. Dy herë, një herë, sa herë i kërkoni pacientët e prekur, nga se një nga detyra dhe obligimi epidemiologët është të kontaktoj me pacientët dhe ti sugjerojnë bas të informacioneve të cilat i merë, i jep këshilla nëse nuk gaboj. Ashtu. Dhe deri në një moment, kur për shembull vjen momenti, kur ndoshta i përketsohet gjendja, atër më merr mendja se epidemiologi thotë se është patjetër nga bashkëpunim me mjekëtan gjithmonë. Kështu, kështu funksionon kjo. Kështu ka qenë kjo mënyrë. Se kemi edhe ankesa për shembull se shumë pacient nuk i kontakton epidemiologu. Tash do të shkjerë. Shife, në kjo kështu ka qenë si shtoni ju, pra të gjithë epidemiologët dhe qendrat e shëndetit publik, sidomos në fillimet e pandemisë, kanë qenë të obliguar, le të themi, që përveç anketimit të cilën e kanë bë, të lajmërohen çdo ditë tek pacienti në fjalë dhe të kontaktojnë, të pyesin për gjendjen e tij shëndetësore, për simptomat e kështu me radhë. Dhe kjo ishte një periudhë zgjati deri diku dhe mandej ndryshuan protokollet. Kjo detyrë tash i ka kaluar mjekëve anë, të cilët përveç anketimit tonë, të cilin neve e bëjmë dhe e kemi qasjen tek pacienti, tash varësisht mundësive dhe varësisht numrit të personelit, ju siç e thot, jo vetëm Shkopi, po edhe ne si qendër jemi pak si personel mjekësor dhe me një numër kaq shumë të madh të personave pozitiv është e pamundur që çdo ditë dikush prej tyre të komunikoj, nëse për shembull kemi pas raste ditë në Tetov, kishim 80 raste të reja në ditë, llogaritni të keni 4 ose 5 ditë nga 80 bën 400 raste, që është e pamundur vetëm ti anketosh një herë, është fillimisht e vështirë, a mos flasim çdo ditë ata të kontaktohen një nga një edhe të pyetë rreth gjendjes shëndetësore. Prandaj kjo përgjegjësi pak u shpërndahet dhe ju dha mjekëve anë, të cilët për fat të mirë mendoj se e bëjnë detyrën e tyre siç duhet, duke i kontaktuar ata, duke i ndjekur, dhe përsëri fundin në ngelet neve, kur mbaron ajo periudha e shërimit, çlemrohen nga ana jonë, kontaktohen, merret evidencë për gjendjen e tyre shëndetësore dhe lirohen nga izolimi. Tash ka edhe një risi tjetër lidhur me anketimin, këtu desha edhe më herët, flas pak, për shkak se
këtu e përmendet ju qendrën e Shkupit për shkak se është një vend, domethënë qyteti është shumë i madh banor, numri i madh i banorëve dhe i rastëve. Qendra e institutit është normal në Shkup dhe ju jeni dekt apo jo? Instituti, Instituti i Shëndetit Publik funksionon si qendër vetë, ndërsa qendra e Shëndetit Publik Shkup është qendër vetë. Edhe tash qendra e Shëndetit Publik Shkup është shumë e ngarkuar, normalisht si dhe krejt qendra të tjera, po aty bie bara ndoshta më tepër, për shkak të numrit më të madh të rasteve të reja. Dhe tash Ministria dhe Instituti kanë bërë një shpërndarje tjetër të anketimeve me mënyrën online, gjithsesi nëpërmjet sistemit Termini Im, çdo mjek epidemiolog dhe personel tjetër të cilët janë të kyçur në anketim, ju ndahen direkt nga qendra anketa varësisht prej numrit total në ditën e caktuar dhe shpërndahen njëjtë proporcionalisht të gjithë ata. Që do të thotë nëse kemi, le të themi, 100 anketues në Maqedoni, dhe kemi 100 raste, do me thonë i bie nga një çdo kush të anketon, por normalisht ne nuk kemi pas nga 100, tash ka zonë kjo numër pak të bie, më herët kemi pas nga 600, nga 700, nga 1000, e kështu me radhë, dhe tash këtu ndahen proporcionalisht, tash kjo është bë më tepër për t'ia lehtësuar këtyne qendrave që janë pak më të ngarkume, për shkak se ka pat qendër tash mos t'i etiketojmë me emra, po le të themi qendra e Koçanit, nëse ka pas pasëm gjatë gjithë pandemisë në ditë nga 4 ose 5 raste, pa dhe shpekulojnë këtë aspekt, po le ta marrë si shembull, Tetova, Kërkëndjes, ka pat 40, 50, 60 raste në ditë, mos flasim për Shkupin që ka pas 200, 300, 400, 500 raste në ditë. Dhe tash ka qenë, si të themi, jo lojale, kjo ndarje anketimeve në një region të punohet shumë më pak, në një region më tepër, dhe ndoshta në këtë aspekt, Ministria dhe Instituti kanë mendu që duke i shpërndarë proporcionalisht anketa, du të alecujmë punën e qendrave të cilat janë më të ngarkuara, dhe kështu do të angazhohen e gjithë tjerë. Kjo është një risi të shpejt që ka fillu, besoj që do ketë sukses. Numri është në rritje, ende kemi raste, mandje fatkeqësisht ende kemi raste të vdekjes nga virusi korona, por patëm festat e fund vitit, pati edhe festa fetare, varet tash kush si ka respektuar rregullat. Ju jeni epidemiolog. Kur? Jartëshëm. Jartëshëm dhe në regull, tani me gjithat jeni aty, ju logaritin si epidemiolog dhe ju kanë besuar, dhe me thënë, kontaktet me mediat ju, apo jo me gazetat, dhe me thënë, ju jeni gjatë gjithë kohës aty, që ka mund të presim tash një javë, apo pas dy jave? Shikoni, eventuali. Festat e fund vitit, tash më sa po kanë kaluar, le të themi, sot, se kanë gjetur mënyrën për të shikoni, varësisht nga ajo se qytetarët si kanë respektu masat dhe rekomandimet, ashtu edhe do të kemi rezultatin. Tash, nëse i marim festat edhe fundvitit edhe festat fetare të cilat kanë kalu ta shpet, duhet prejtë të faku 5-7 ditë që të kalon një periudhë kohore dhe të shifën rezultatet e para. Tash, mendoj se akoma është herët, mendoj se kjo javë është kyqe, në të aspektin e paraqitjes e rasteve të para, si pasoj e këtyre festave, qoftë të fetare që kishim më shpejt, ose festave të fundit. Donë se kanë qenë të ndaluar, do me thonë, grumbullimi i krejt, por ja që ndoshta eventualisht kanë gjetur ndo një mënyrë, nëse jo me 50, 30 persona, me 10 persona, 12, 8. Ashtu, po, ka edhe ashtu rastet që në mënyrë të ndryshme organizohen privatisht, edhe pse edhe Ministria Punëve të Drejtshme dhe Ministria Shëndetësisë kanë bërë apel që edhe mos grumbullohen më shumë se 4 persona në një shtëpi, mos punojnë lokalet pas orës 18 e kështu me radhë. Megjithatë, jam i sigurt që ka edhe raste të cilat e kanë anashkaluar, le të themi, këtë rregullore dhe kanë vepruar kundër kësaj në mënyra të ndryshme. Mos harrojmë edhe fluksin e madh të bashkëdhetarëve tanë që jetojnë jashtë, grupe të qenve të cilët ishin para festave të fundvitit dhe shpejt deri tash kanë qenë edhe këtu dhe mendoj se edhe ajo me një farforme paraqit një rrezik për të na urrit numri i rasteve. Dhe sidomos nuk dua që të shpekuloj, po mendoj se mund të them me përgjithësi, ka patë edhe shumë rastet e ahengjeve familjare në përvendet të ndryshme, dhe besoni në kohë pandemije, kur një numër i konsiderueshëm i personelit mjekësor bën luftë çdo ditë me një virus dhe një smundje si që është kjo, dhe dikush të manifestoj në një aheng familjar ku ka të ftuar 50-100 persona, atëherë mendoj se automatikisht aty kemi klastere dhe prej asaj mandej do të kemi edhe numër të madh. Unë nuk dëshiroj të besoj se kjo ka ndodhur në shumë vende,
Po nga disa informacione që kam edhe kanë ndodhur për fat të keq. Por nuk është vetëm kjo pjesa, thashtu janë edhe festat e fund vitit, sidomos dhe rezultati aty është shpejt. Kurse këtë javë do thotë këto ditë mund të presim eventualisht rritje të numrit apo jo, nëse eventualisht nëse i marrim thash atë periudhë inkubacionit të COVID-19 është 1 deri 14 ditë. Zakonisht simptomat e para shfaqen në 5 deri 7 ditët e para. Por atë thash, nëse i marrim festat në fund vitit, gjithsesi në datën e ndrimit të mëmëteve, veç ndoshta diku duhet fillojnë ato ose kanë filluar rastet e para të shfaqen, nëse kemi të infektuar si pasojë e mos respektimit të maseve gjatë asaj nate. Kurse për këto festa tjera që i kemi pas pak më shpejt, mendoj se duhet pritet deri në fund të javës që shifet rezultati më tutje si do të jenë numri. Uraj dhe shpresoj që mos rritet sërish numri, por ngelet të shohim apo jo. Edhe deri atëherë akoma na ngelet të zbatojmë rekomandimet e mjekëve. E kur jemi të mjekët, mjaft mjeku prekën, doktor. Edhe pse thonë se i kanë zbatuar rekomandimet. Edhe mjaft mjeku prekën. Mjekët janë pjesë e shoqërisë dhe ne jemi njerëz edhe ne lëvizim aty ku të gjithë qytetarët e tjerë janë. Për atë arsye e thash që nuk është e rrugës edhe kjo fshehje simptomave dhe mos respektimi i masave, për shkak se e dim se kret kemi nevoja ditore, duhet dalin deri në market ose dikunde dhe ne si gjithë të tjerët jemi pjesë e asaj shoqërie. Dhe tash llogarit një njeri pozitiv ose një kontakt i personit pozitiv i afërt, i cili edhe pse jo me simptoma, asimptomatik, të delë dhe të lëviz, qoftë nëpër markete, qoftë nëpër vende të ndryshme nëpër shoqëri, dhe ne aty do të shkojmë edhe një do ta frekuentojmë. Pavarësisht si jemi me maska dhe mundohemi maksimalisht, qoftë ne si personel, po edhe qytetarët ata që janë normalisht më të përgjithshëm, duke tentuar të mbajnë gjendje mirë, mbajtje maske, distancë kështu me radhë, prapë se prapë ekziston e mundësia e infektimit, për shkak se mjafton një pakujdesi e vogël dhe mund vijë deri te infektimi me COVID. Po ashtu dëshiroj këtu që ti, si themi, ti përgëzoj edhe për qëndrueshmërinë e tyre, sidomos personelin mjekësor të cilët kanë qenë drejt për drejt në shërimin e pacientëve, për shkak se edhe ne jemi në kontakt direkt gjatë marrjes së strishës, gjatë përpunimit, ndërsa ata vazhdojnë pak një periudhë më të gjatë gjatë shërimit të tyre. Prandaj mendoj se edhe ata kanë bërë një punë shumë fisnike dhe shumë madhore, dhe gjithë personeli mjekësor, pavarësisht mjek, motra, teknik, po qoftë edhe personeli tjetër ndihmës, të cilat kanë bë punën e tyre që kjo pandemi të shkoj në mënyrën e mirë, më të mirë të mundshme. Ilaçet përdoren, ato që përdoren, kemi tash edhe një ilaç të ri cili është në barnatore, do me thonë tash e tutje mund të tashkruaj një këtë am, por ndalimi të vaksinimi, parandalimi më efektiv, thonë ekspertët, në shumë vende zhvilluara kanë filluar, do me thonë, qytetarët të vaksinohen, ma dje edhe si shtamë në Shqipëri apo jo, por ne pakës më vonë do fillojmë nëse na vinë dozat e para edhe ato do të jenë të dedikuara për personelin mjekësor fillimisht e pastaj na ngelet të presim. Si e komentoni ju çështjen e vaksinimit? Unë do t'i referohesha një mendimi të profesorit nderuar, profesor Danilovskit, para disa ditëve, i cili tha kemi dy opsione, o vaksinën, o virusin, dhe mendoj se kjo është realisht opsion, nuk kemi opsion tjetër, për shkak se ne jemi mundu të gjithë, si që tha, me mënyrat mëjrat mundshme për të mbrojt dhe për të bërë parandalim, prevenim nga kjo smundje, po si që duket rezultati vetëm ma efikas do të ishte marja e vaksinës. Për fat të mirë, vaksinat kundër COVID-19-s kanë dalë në prodhim, edhe pse ishte edhe ajo një sfidë në vete, është periudha e shkurt për të cilën vaksina falçkënstarve të mëdhej, them kështu, që bën punën e palodhshme që të arrindeni në zbulimin dhe në prodhimin e këtyre vaksinave. Tek neve, vaksinat do të filloj, si pas paralajmërive, dikun në muajin shkurt, mendohet që fillimisht të vaksinohen personeli mjekësor dhe mandej me ardhjën e dozave të reja të vazhdohet me personat me smundje kronike, me mi moshën 65 vjeçë, e mandej deri dikund një numër i madh i qytetarëve të arrihet ajo 60-70% i imunitetit kolektiv, ashtu siç duhet të ishte normalisht.
Mendoj se vaksina do të ishte mirë dhe sikur edhe ne sot kishim fillu njëtë, sikur edhe Shqipëria që je filloj, po ta shto janë disa qështje ndoshta politike, ekonomike, këshu më ra, dhe ndoshta nuk kemi shumë faktor për të ndiku aty ne. Po është pozitive dhe me thonë që vaksina do arri edhe ato shumë shpejt. Unë mendoj se të gjithë ata që do të kenë mundësin të vaksinohen, mendoj se është mirë që ta marin atë vaksin, pa më varsisht se ka shumë mendime, ka shumë mendime këtu deshta ndërhy, shumë kushat që do të ndëgjoj, nga se ka teorit e vetat, konspiracionit, apo thënë më sakë mendimin e vetë, unë nuk do të ndërhy aty se kush, si pas mendimit vetë, e di se nuk do jetë obligueshme, jo, obligueshme, nuk do jetë obligueshme, por sugjeroni se duhet të vaksinohen. Unë mendoj se po, sidomos ata personat e cilët nuk e kanë kavalu Covidin as pak, mendoj se nuk kanë, me të vërtet nuk kanë një rrugdalje tjetër, por shkak se herdo kur do ato do vinë kontakt me virusin edhe do infektohen edhe urojt ta kalojnë me lehtësi, me simptomat lehta ose asimptomatik, por duhet ta dim që për shembull në tetov deri tash kemi dikun 190 raste të vdekjes, persona të cilat kanë ndërruar jetë, që nuk është pak. Nëse flasim vetëm për tetovë me rrethim, por nëse marrim nivel republikan, numri është po ashtu shqetësues. Prandaj mendoj se nuk kemi ndonjë rrugdalje tjetër. Ndërsa personat të cilat kanë kaluar Covidin dhe kanë antitrupa dhe janë me një farforme me imunitet ndaj Covidit, nuk duke shë thonë se kanë edhe pa tjetër të vaksinohet, përshkak se kanë një, janë të mbrojtur nga antitrupët të cilat i posedojnë. Nërsa të tjerët e shoftë të rogu se duhet vaksinohet. Qoftë personeli mjekësor, qoftë personat e moshuar, sidomos ata me smundje shoqëruese që janë edhe më të rezikuar dhe mandeje dhe populata tjetër. Doktor, krejt për fund, qëfar është ajo që ndoshta nuk e thamë, nuk ju pyeta, por ja që ju doni do me thonë ta thoni në adres të shikuesve të provitës, kur marim parasysh faktin se nuk ju dëgjojnë vetëm qytetarët e rëndom, që ju dëgjojnë kolegët, që ju dëgjojnë mjekët, ndoshta dhe përfaqësuesit institucioneve tjera, eventualisht nëse keni ndonjë hall e përmes provitës, ndoshta ju dëgjojnë, mund ta thoni? Në dy se gjdo interviste dhe gjdo diskutimi këtil ka hapsira edhe për qëtu diqka edhe ndoshta edhe diqka edhe të provët presa që bisedot, unë mendoj se ato pikat kyqet cilat ishtë i diskutojmë, i kemi përmend, unë mendoj se vazhdo në aj apeli cili është prej fillimi, pra masat parandaluse duhet respektohen rekomandimet të mbahet maska, sidomos në hapsirat mbyllura me shumë njerës, të ruhet distanca, higjiena personale individuale po ashtu, nëse vijnë vaksinat dhe urojë që sa më shpejt vijnë, ato që do kenë mundësi të vaksinohen, ndërsa për qytetarët në Tansi, do të kisha thënë që atë që e përmendëm disa herë, pra, nuk është turp të sëmureni nga Covid, por është turp nëse ju sëmureni dhe infektoni të tjerët pa ndërgjithshmëri dhe pa përgjithësi, për shkak se edhe si pas ligjeve etike në mjekësi për edhe në botë në tërsi, nuk është e drejt që dikush nëse ti e infektuar ose i sëmur, të sëmurisht dikën tjetër. Gjithësisht duhet të bësht kunder, të tentuish që t'izolosh, që smundja të mbaroje me aqë dhe jo të shpërndohat edhe të këtjerët, pra mos t'i fshehin kontaktet, mos t'i fshehin simptomat, që testohen nëse do kjenë nevoj, ne do jemi aty, gjithmonë, si që kemi qenë edhe dheri më tani, dhe thashtë, duke e rujt vetë vetën, besoni që edhe neve do të nëmbrojnë, për shkak se ne jemi të stërë lodhër, pëse dohet për një periud shumë gjatë kohore, dhe ende nuk i shihet fundi kësaj pune, dhe pëse vaksinat janë gjithmonë paralajmërimi dhe janë në pritje, me gjitha, dërisa të vinë vaksinat në poshtu, duhet vazhdim të luftojmë me këtë sëmundje, jemi po këta njerës, aqë sa jemi në numër, dhe nuk duhet dërzohemi në fund. Prandaj edhe qytetarët mendoj që duhet të nëndimojnë këtë aspekt, dhe mos të aprishim në fund, ashtu si që kanë thonë edhe shumë ekspert tjerë, që spaku në këto periudat e fundit, kur veç e presim vaksinën, që ndrujmë këshu të fort. Personalisht, ju që ndruat mirë, nuk keni antitrupa, nuk kam antitrupa, të shofim si... Nuk kam qeni infektuar, nuk do të thot që tash e akoma... Si do rjetë, por besoj, si do qoftë uroj që kush do që preket më lehtë të kalon. Ajo është më nësi, edhe si kur preket dikush tjetë... Presim vaksinat. Me shpresë që sa më shpejt vejnë edhe të përfundoj këtë pandemi. Doktor, faleminderit, ishte kënaqësi që kemi sonte në provita. Ju uroj punë mbar, besoj se sa më pak pacientë do keni dhe sa më pak teste pozitive. Ngelë që kështu shëndosh,
qofshi çdo herë do me thënë shëndosh dhe me këtë do i dilni do me thënë në ndim edhe të gjitha tyre që kanë nevoj. Falim dirit e një. Falim dirit qëmë dhe për juve, ju dëshirë shëndet, punë barë dhe gjithat mirët në këtë vit që... Falim dirit. E juve shikues të ndëruar, gjithashtu ju falemndroj që edhe sonte ishit me ne. Shpresoj se do i zbatoni gjitha rekomandimet që po i ndëgjoni nga studioja e Provitës, nga mjek e ekspertë të fushave të ndryshme. Uroj që tjeni para se gjitha shëndosh e mirë dhe gjithsesi na ndiqni ashtu siç na keni ndjekur plot 15 apo 16 vjet si Provita, tani më veç edhe nuk më kujtohet që sa kohë kam emisionin tim me tema dhe fushën e shëndetësisë. Pra qëndroni me Provitën, bashkëpunoni me ne, linjat telefonike zakonisht janë të hapura, shpresoj se do zgjidhet edhe ky problem, do kemi linja të hapura telefonike, por gjithsesi juve ju ngelet në rrjetet sociale ashtu siç edhe çdo herë më kontaktoni dhe më shkruani se çfarë dhe kë doni ta keni në emisionin Provita. Mirëmbrëmje, shikues të nderuar.